Mimbrëma dhe përshëndetje. Mimbrëma. Si e ke qenë i dashur? Ua, më fal kohë, sa i miri. Përshëndetje Amina. Nuk do ta lajm. Përshëndetje Vina. Si e keni kaluar? Mirë jeni? Faleminderit, faleminderit. Jo, jo. Apo e kam un jam përshëndetje dhe kjo është Vilma. Po, po, përshëndetje. Apo të. Atë një sekondë, një sekondë, jemi natë. Jemi natë e premte. Po ju ftoj tash i para emisionit, që sa të marrë emisionin direkt do t'i çoj në event që tajmë të pivzi derri. Na çove të prendin që shkojnë. Po. Autagjet. Sa dolëm këtu ti ishe zhdukur. Okej. Jo, po un ju prita. Prit 2 minuta s'ka, prit 1 minutë gjysë s'ka. I kam shpiun të bëjmë, do të merrem. Po të kishe prit 30 sekonda. Jo, jo, po e lam në orën 9. Ju prita 91 minutë. Jo, kam vetëm një pyetje. Pse ku paguën ti prit vetëm 30 sekonda kur paguim ne prit 2 orë? A djon, tash ju jam gatuar, çfarë themun i shkreti? Vajza, jeni për pamë për pisat. Po. Ti un vetëm për të pirë, se për të ngrënë jam me dietë. Okej. Ky dietë madhi ky. Edhe një me një mi tas i ka jagullores. Nëse janë shqetësuar se janë bër kot ske lëkur. Ora si apo në vërtetë, as si apo. Nuk po mbajnë më rrobat. Çe? I vesh gjysëm kështu. Elena Trojes. Vajza, me keqardhje duhet të largoheni nga këtu. Jo, jo shumë, largoheni vetëm tu te paneli numër 2. Po, fa, jepi, po. Jepi, jepi, jepi. Jepi, jepi. Okej. E po e dashke një grusht pas shpine. Jepi, jepi. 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 Au. Fonda! Fonda! Bravo, nona! E ti si jeni dhe stok? Yes! Liqeni mjenë ma dhe dzeza. Bravo. Jeni vesh shumë e tutu. Okej, bugur. Tutu, tutu, përbëria, tutu. Shumë amina, kishe me me që kishe këra. Takti, takti. Po sepse ajo është normale me omëlçi. E ka mbeturina kur ishte voleboliste. Topa, topa, bukur. Atëherë mi ndëruar, ju besoj se e mani men. Se ti nuk e ma menë? Nuk mbaj më. Nuk mbaj më. Duhet të mbash men se duhet. This color has to change. Yes, maybe, but not now, not now. Atëherë mi ndëruar para ca ditë, ishte javën që po lem, doli Jorita Tabaku e Partisë Demokratike, deputetja e Partisë Demokratike dhe foliqare të pasur. Doli? Jorita Tabaku e Partisë Demokratike dhe foliqare të pasur për çmimin e natës që Partia Demokratike denoncon këtë ditë. Po kuptoj, po s'po marr vesh, po kuptoj. Pra, tha që ier foli me trejat, ier me djetat, dhe e patëm pjesë e misionit tonë. Kur ishte për të sharë pësën, për dorëtet të vjetrat. Kur ishte për të folë një për pëtën, për dorëtet trejat. Bravo, pra, si pas a i bitë pagushim 10.000 lek litrin e naftës. Të vjetra, taksa për naftën. Ne pagujmë 2.000 lek, i kemi 8.000 lek qeverisë. Jo, takse, takse, për dhe bugur. Mi pa me sa duket, i kanë thënë, a ka të gjuaj që shikoha, ata dy qunat, ata maskarejt e tjedhull, padhë një moment bënë qaka me dy edhe. Më karagjoza sa ato dy nuk kam parë në jetë. E mëse karagjoz të thash. E, bre, lalke, karagjoz të thash. Mlidhe, mlidhe. Karagjoz. Oke, doli Jorita prap në konferenç nimi. Prap me shifra. Me letra, me letra. Që mësë të hajë më gojë, allak, allak, një ditën. E, po në ambyu dhe gojë. E, të ambyu dhe gojë. Ndike, ja si korrigjohet Jorita Tabaku. Bravo. Jorita e ka Tabaku. Jorita Tabaku. Tabaku. Apo Jorita Tabaku. Jorita. Jorita Tabaku. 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 Ura Tabakve. Mëse ka të vetën ke ura Tabakve, apo jo? Edhe po se pati, edhe po se pati, kur të vinë pushtet do të amarri. Okej, burë. Ndike. 10 lek në çdo 100 lek të çdo qytetari shqiptar shkon për shpenzimet karburantit. 1000 lek në çdo litër karburant janë vetëm taksa në Shqipëri. Për 2 vite me radhë, qeveria ka rritur taksën e qarkullimit çdo herë me 120 lek. Si rezultat i këtyre dy rritjeve, shqiptarët paguajnë sot plot 240 lek taksa më shumë se që paguani në dhjetorin e vitit 2013. Për ata që nuk kanë sy të shikojnë e vesh të dëgjojnë, llogarit janë të qarta. Plot 1000 lek taksa për litër. Çfarë po thonë sa thotë shifra sa syt nuk më shohin më. 2 vjet më parë, siç mund të shikoni edhe nga grafika, kur çmimi i karburantit ishte $120 për fuçi,
60% ishte kosto e karburantit dhe fitimi dhe taksat ishin vetëm 40%. Sot, ne paguajmë 60% taksa në çmim. Rekord botror, besoj. Bravo, jo! Nuk merri momen, a e mbyllë gojë. U korrigjuar Jurita Tabaku, po duhet korrigjosh dhe ti. Ajo s'kishte dalë me letra, ajo kishte dalë me figura. Me figura, pra letra me figura. Ky popull merr vesh vetëm me figura. Okej, bukur. Po pse ti ku ke qenë i vogël? Kush po tjetër më shumë? Librat pa figura apo librat me figura? Librat me figura. E shikoja revistën nga fundi. Vetëm për pa figurat. Po më arab i vogël, po gjithë. Ai pesa bukur, ai bravo ai djali i PD-s që ka vizatuar ato fuqit. Aty që ishte vendos. Ai ishte dar 60% taksa për çmimin e natës. Ishte vendos edhe këtë ngjyrën. E zez edhe kjo ngjyra. Po. Zia mazi, zia mazi. Vito do jetë zi edhe kjo ngjyra. Edhe blu, ha? Kjo ngjyrë dhe kjo lloj fytyre do vit. Majmuni kishte një ket ngjyrë e një ket fytyrë bukur. Do shkëputemi të shumë. Jerina, bravo dhe jertu arë gjithja. Ja ke mjullë gojnë një maskara i djal. Ti dalavera gjiru. E kam kuptu. Ti njëri ju demoniak. E kam kuptu. Ti amonjak, apo amonjak është. Vetëm se ka i problem, Jerita. A, që unë e kisha kuptu që nga kanë fut. E dzore ti me figura, e kuptova prap. E kuptova prap që... Shumë që nuk është se ishte një zbules. Fishkëllë pak. Ok. Problem një palati. Dorzuan, ju dorzuan banorët para për derë. Nga shtëpi pranë një pallati, apo jo? Pranë një spitali, e kupton. Brenda në Tiranë pranë një spitali, Çuvraqi Malstafa ai Trimgamali. Trimgamali që Malstafa, që Malstafa ishte jo. Ishte skuadron do morsh apo nese? Do skuadroni ardhur Tiranë. Historia që do diskutoj pas pak është kjo historia e disa banorëve që kanë paguar para për hyrjet e tyre, po pronari është zhdukur në drejtim të paditur, më fal. Orda. Mos vall për bën lajm fakti që është zhdukur pronari në drejtim të paditur pa marr lekët apo i ka marr lekët dhe është zhdukur. I ka marr lekët zemra. Po, nuk ka asgjë për t'u çuditur. Okej, okay, kthehemi pas pak, kthehemi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2, Kashar, Tiranë.